83 fëmijë të fshatit Golem të njësisë administrative Rrethina kanë patur mundësi që për gjatë gjithë muajit korrik të bën pjesë e kampit veror Falas, kampi organizuar për herë të parë nga shkolla Haxhi Hajdari, mbështetur nga organizata Alternativa Studentore. Në përmbyllje u zhvillua një aktivitet ku mori pjesë edhe detyresha e zyres vendore arsimore Brisela Kadia. Unë përgëzoj shumë drejtorinë e shkollës, stafin e shkollës për iniciativën edhe vullnetin e mirë që patën me ndërmarr edhe me çun deri në fund këtë kamp veror, shumë të domosdoshëm për gjithë fëmijët të çdo komuniteti edhe të çdo lagjeje të Shkodrës. Falenderoj shumë edhe mbështetësit edhe suportuesit që i kanë mbështetur mësuesit për me çu deri në fund këtë iniciativë. Është shumë e rëndësishme që me kanë gjithë bashkë, sepse kur jena bashkë bëjmë gjana ma të bukra edhe ma në shërbim të komunitetit. Ermira Çeliku, detyreshe shkollës, tha se kampet të tilla shërbejnë jo vetëm për shkëputjen e fëmijëve nga celularët dhe rrjetet sociale, por nxisin pavarësinë dhe kreativitetin. Kjo eksperiencë ishte shumë e bukur, kjo do të mbetet gjatë në kujtesën e fëmijëve. Eksperiencat që ata kaluan ishin nga më të ndryshmet, ishin aktivitete të larmishme dhe gjithëpërfshirëse, gjë që çoi në lidhjen më të fort të komunitetit me shkollën. Gjithsej ishin 83 fëmijë që morën pjesë në kampin veror. Ne shpallëm një lajmërim të cilin e hapme në faqen e Facebookut të shkollës të në përlaqe dhe fëmijët erdhen me çdo gjë ishte falas, pra kampi veror ishte komplet falas, fëmijët erdhen me shumë dëshirë. Aktivitetet të tila, më mirë të themi, janë shumë të nevojshme, pasi ata rrisin afrimitetin e fëmijëve me njëri tjetrin dhe me komunitetin. Përjashtojmë dhe pjesën që ishte shumë e nevojshme, largimi nga teknologjia me fjalë dhe këto japin njëri si tjetër prej aktiviteteve shkollore që organizohen. Shkolla nëpërmjet aktiviteteve të tilla synon që të afrojë nxënës për gjatë vitit të ri shkollor, ndërkohë me mbështetjen e organizatave dhe komunitetit të prindërve, ky kamp ka për qëllim të kthehet në traditë të përvitshme.